alternativë, të vinë në Vlorë, sa një për ishë po tjetë kur 6 marë të sotë. Sa një usë vetë në tropojnë për një djene vetëm e Vlorë. Të vi, Ati fenomeni ne po jam muzil. Dhe un mendoj që pas të them debatit do të japim kopin e mendimit tani e mbyllim atë pjesë tash do bëj do të bëj dakor. Sipas standardit që kemi vendosur në studentimin e vlefshëm. Në zakin e fletë me votimin të kontestuara. Zarfi që